Banorët e lagjes numër 2 të qytetit kanë ngritur shqetësimin mbi praninë e urave të zeza në këtë zonë. Jemi në lagjen numër 2 në Durrës, në rrugën Sulejman Kadiu, pranë gjykatës. Ka disa muaj që kjo gjendje është aktuale, gjendje e ujrave të zeza mbi sipërfaqe në kohën e Covidit, jo vetëm që bjen mikropin, por e shton edhe më tepër mikropin në shumë fish. Fillesa e kësaj rrjedhje, që është ditë e natë, dhe si që shikon edhe fakti të rëhon, ka një pasojë kaq tragjike, sa që me të drejtë e gjithë qytetaria e kësaj lagje, të hershme, autoktone, e kanë ngritur disa herë problem që të vihet dorë. Vinë, e shojnë, e pastrojnë, dhe sot e kësaj dite, vazhdojnë kjo rrjedhë që vjenë nga fillimi i majës së rrugës Sulejman Kadiu dhe kalon në të buzën në trotuarin e gjykatës së Durrësit. Që askushi nuk vet dorë, nuk ma përgjësi dhe shtohet Covidi. Një kohë kur ne luftojmë Covidin, Covidi na vjen po vetë nga dora e asaj institucioni i cili nuk vet dorë, për ta riparu, për ta rregullu ose për ta trajtu, ashtu si duhet për me dhënë fund kësaj gjendje kaotike. Ku e filluar nga lartë, vijen ujrat, derdhen ujrat, vendën pa vend, edhe këto pusetet ma herë të keqe. Si bëhet halli për këtë muhabet, e di bashkia. Bashkia duhet të interesohet për këto punë, të rregullojnë sa më parë. Sa hapim dyert dritaret, vjen ere gjirizit. Kjo situatë po bën gati 3-4 muaj. A ka në i blokim, a nuk ashtu të shikohen këto, sepse mund të ketë edhe blokime dhe shlirojnë gazrat e pakençme për ne qytetarë. Daj apeli banorve i drejtohet institucioneve përgjegjëse. Edhe njëherë i bëj thirrje organeve të pushtetit, të qytetit Durrësit, drejtori shërbime shëndetësore, seksioni që merret me këtë mirëmbajtjen e rrugëve, të mos ta lejë këtë lagje të vjetër, autoktone dursake, që mban një emër simbolik, në një gjendje të tillë, duke arritë si përfundim që jemi bërë të padurushëm, o do të bllokojmë rrugën, o do të kemi mundësi të shkallmojmë betonin, të bëjmë një kanal e të hiqë ujti ashtu si sa është për tik. Ndryshe kështu nuk jetohet. Gjendja është krejtësisht kaotike. Shifini nga fillimi ku buron ujti i kanaleve të zeza, edhe del në bulevard. Kërkojmë ndihmën e bashkisë.